Sindikatet kanë si qëllim të mbrojnë të drejtat e punojësve. Një ditë më parë, Adrianet pasqyroi opinionin e qytetarëve dursak, që u shprehën se ato nuk e kryejnë funksionin për të cilën janë ngritur. Rifillimi I procesit mësimor në shkolla ka krijuar jo pak vështirësi për arsimtarët, veçanërisht në qarkun Durrës, ku krahas problemeve që krijoi përhapja e koronavirusit, numri I objekteve arsimore është I kufizuar pasi janë dëmtuar nga tërmeti I fundëntorit 2019. Kjo ka bërë që në qytetin bregdetar mësimi të zhvillohet me turne. Ndërkohë, mikarkesa e krijuar dhe frika nga përhapja e infeksionit kanë krijuar jo pak shqetësim për mësuesit që hezitojnë të flasin përpara mikrofonit. Adrianet ju drejtua kryesindikalistit arsimit në Durrës për të pasqyruar problematikat aktuale me të cilat përballen mësuesit. Në një komunikim telefonik, Jani Bardhi u shpreh se nuk është e lehtë të flasësh për situatën aktuale, për këtë arsye ai preferoi të mos jap sqarime të mëtejshme, duke I lënë arsimtarët në qytetin bregdetar të pambrojtur përballë problemeve të përditshme.